Inflacioni sipas metodologjisë Eurostat regjistrohet në 6.1% për muajin prill, tregojnë të dhënat më të fundit nga Instituti i Statistikave. Rikujtojmë se inflacioni në vendin tonë për të njëjtin muaj sipas metodologjisë së Instat regjistroi në 6.2%. Megjithse flasim çdo ditë për rritje të çmimeve, të dhënat tregojnë se këto të fundit janë rritur më pak se në Europë. Shifrat sinjalizojnë se mesatarja e Bashkimit Evropian për muajin prill është 8.1% dhe Shqipëria gjendet e rënditur në vend 7 nga fundi krahasuar me vendet e Europës. Vendet Baltike, Estonia dhe Lituania vazhdojnë të kryesojnë në listën e shteteve me rritjen më të lartë të çmimeve edhe për këtë muaj. Nga ana tjetër, në fund rënditen vende si Zvicra dhe Malta. Rritja më e madhe e çmimeve prej 13.8% vërehet në grupin transport, pasuar nga grupet ushqime dhe pije alkolike me 10%. Qira, ujë, lëndë, djegëse dhe energji me 4.8%, pije alkolike dhe duhan me 3.9%, argëtim dhe kulturë me 3.5%, hotele, kafene, restorante me 3.4%, mobilim, pajisje shtëpie dhe mirëmbajtje me 2.6% dhe veshje këpucë me 2%. Po ashtu, rritje kanë pësuar mallra dhe shërbime të ndryshme dhe shërbim arsimor me 1% secili, komunikim me 0.8% dhe shëndeti me 0.1%. Në muajin prill të vitit 2022, ndryshimi mujor i matur nga indeksi harmonizuar i çmimeve të konsumit është 0.6%. Ky ndryshim është ndikuar kryesisht nga rritja e çmimeve të grupit argëtim dhe kulturë me 2.1%, pasuar nga grupet ushqime dhe pije alkolike dhe transporti me 0.9% secili, mobilim, pajisje shtëpie dhe mirëmbajtje me 0.8%, qira, ujë, lëndë, djegëse dhe energji me 0.4%, komunikim me 0.3%, hotele, kafene dhe restorante dhe mallra dhe shërbime të ndryshme me 0.2% secili, ndërsa pijet alkolike dhe duhani shihet të jenë ulur me 0.3%.